Imazhi i hyrjeve të qytetit të Ferizajt, diku që vjen për herë të parë në këtë qytet, i krijon përshtypje se këtu bëhet fjalë për një vend të mbushur me beturina. Deponia e krijuar në hapësirën të kura e madhe të lë përshtypje se ndodhesh në një zonë të thellë malore ku zakonisht krijohen deponitë e tilla, ndërsa hyrja tjetër të kreti rrugës Vlezrit Gërvala, bari rritur dhe shtyllat për toke, të japin bindjen se këto s'ka shkel kur këmb njeriu. Hiç më mirë nuk duket as hyrja në qytetin e Ferizajt nga zona industriale. Kjo rrugë në të cilën ndodhet ish fabrika tubave, tani e privatizuar nga pacollët, ku ndërmon nga bërlogu, por edhe nga mbetjet të gjësendeve të forta për gjatë rrugës. E kënde nga shtimja, në mes të rrethit, ndodhet ky objekt, si kur të ishte, ndonjë simbol me vlerë për qytetin. Këto pamje të kameramanit Petrit Ilazi flasin më së miri se si duken hyrjet e qytetit të Ferizajt në ditën kur shteti ynë feston ditën e Evropës. Qytetarët e Ferizajt ankohen se komunarët ferizajas asnjëherë nuk i kanë dhënë prioritet infrastrukturës në hapësirat ku qyteti Ferizajt i ka hyrje dhe daljet. Si pas tyre, kjo është pamje keqe për turistët, por edhe për vetë komunën. Tërtia Ferizajt kur gjëhesh, ja pëshen të nëndë, viran. Kejtë bari, kejtë kur gjëhesh, pa mjelë kur gjëhesh, shka ka bipi zotit, kur gjëhet jetër. Se na kena jetu jashtë nëndë mjetë, për i nërë këtus, për në të këtë as me dalë për shpijis. Drejtori i shërbimeve publike në Ferizaj, Arben Halili, e pranon se hyrjet e qytetit janë të lëna pasdore, por thotë se komuna tashmë ka hartuar disa projekte për sinjalizimin e këtyre zonave, por edhe për rregullimin infrastrukturor dhe në veçanti mirëmbajtjen e tyre. Ne jemi duke hartuar një plan operativ, konkretisht për vendosjen e këtyre shenjave informuese për qytetarët e ndryshëm që vijnë nga zona të ndryshme, qytete të ndryshme dhe për orientim në për zonën e qytetit. Për shembull, nëse një qytetar vjen nga Prishtina, t'i japim informacion atij përmes shenjave se si duhet shkoj deri në Jezerc. Juaj të futet në për qytet, për mes me shkaktu kaos në për qytet, edhe në trafik. Njëjtën kohë, me sektorin e komunikacionit, jemi duke e hartu një plan operativ për me reduktu numrin e makinave që do të futen në për qytet. Mi po kështë plan që është duke u zhvillu për mes konsultave të ndryshme, edhe në bashkëpunim me policinë, andaj shumë shpejt dhe dolmi me një plan të tillë për me sanu gjendjen edhe shenjave të ndryshme të komunikacionit, edhe shenjave paralajmëruese për vendet caktume. Sa për informacion, do të me marë parasysh edhe faktin tjetër që ka shumë rrugë që janë kodër të ministrisë, që janë mirëmbajtjet ministrisë, ministria ka për obligim mirëmbajtjen edhe shenjave dhe paralajmërimeve të ndryshme për hyrje daljet në për zonat të ndryshme, mirë po ne prapë se prapë do të intervenojmë aty ku neve na lejon ligji dhe na jepet mundësia për intervenime. Si të ke fundit ato hyrje janë për qytetin? Pikresht, dëmon, me qenë se i japin pasqyrë dhe informacion qytetarëve që kanë me dalë dhe me hyjnë për qytet Ferizajt, atë ne kemi po të arsyshme që mos ta presim fore ministrin edhe të veprojmë pa e prek ligjin, sepse të ke fundit ligjë është mbi të gjitha. Vesa për informacionin tuaj e dini se mbi 50 deponi ilegali kemi hik. Janë me qindra tone betorinat ljargume nga këto hyrje dalje të ndryshme në qytet. E mos flasim për fshatra. Këto na nevojitet edhe ndima qytetarëve, sinqeresht, po ju them, njëjtën kohë, sa i përket mirëmbajtjes së hyrjeve qytetit, mirëmbajtjes hapësirave publike, mirëmbajtjes nënkalimeve, mirëmbajtjes rreth rrotullimeve, këte kemi vendosur në kontratën e që kemi shkruar me ndërmarrjen publike lokale ambientin, edhe gjitha këto janë paramosën e kësaj ndërmarrje publike lokale. Sido që të jetë, fjalët e popullit nuk thonë rastësisht se nga dyert e oborrit mund të dihet se çfarë ka brenda.